Tën ka fillu emisioni. Upu! Mirëmëngjesi. Duke që titis RTV-n e sot me ka aq me zell sa që para se t'ju thoshte juve përshëndetje, po fillote, po merrte kohën e vet, domethënë edhe nuk u na linte të merrni hyrje të përshëndetje juve të lëshikuese. Edhe një herë mirëmëngjesi. Pa. Pa, edhe një herë. Okej, sot sa kemi titi sot? Ha, kemi pite me mish dhe me gjiz. Un kam përgatitur gjizën, rreth 150 gram gjiz. Me një kokër vezë, pak vajulliri, pak, shumë pak rigon, dhe do t'i shtoj shumë pak në energjik. Që tani? Po, që t'ashti. Pra kjo është gjitha që do shkoj për mbushin e pites, apo jo? Po, unë do bëj dy pitet, të dy lojet, kështu që do fusim në fur të piqen pitet e para. Dhe një hati. Po. Një lemërat. Gjatë kohës që jenë të punu. Ndërkohë që do bëj edhe qepën me si thonë, për mishin që kam gati, do presë edhe qepën. Okej. Kam një thikë më të bukur se kjo. Më të bukur apo më funksionale? Më të holë. Okej. Desha me thonë. Rovë partija dhe shme thonë. Po, e? Nukush, ka pasi një këngë. Herë titit, lutë ma thuaj këngën. Dua ta di. Rovë partija, kotë fare. Ka qenë këngë me qifte li. Për lësh palin. Si, këngë riu, do me thënë. Dhe lësh palin? Lësh palin, jo. Jo, e kam në gjuhë, po të shes, më të sajmë konkretisht kushës. Më thuj jo, dy të thush kushës lësh pali. E pra, e kushës. Lësh pali. Na prezant po lësh pali. E një ka të rizika more vertikali, po ku di unë më madhë një me emë. A një nga këta që thjesht bëjnë këngë për ta, okej, shër. Do të ketë një histori se nuk bëjnë, atje në malëci nuk bëjnë asë njërë këngë pa pasë dikush një histori, kjo është e bukur. Qërap një vetë. A i tha, rovë partija dhe shme thonë se unë kam arru edhe ringe, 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 i kam e vjetër. E kam kujtojt si për, si thonë, në sinë andër. Kemi qenë vejgjire të ere kur u këndon të ke radio posta. Kujti më rini, ja? Fëmiri, ma dje. Okej. A tere, që më sumë, ka shumë. Në duhet të vej qepën fillimisht. Ndezim sobën dytimisht? E, mirë, mirë. Si e flak, e flak. Fire! Vaj? E, dy lukë vaj. Vaj. Po e, ullë vaj me tafina. Dy lukë vaj. Dhe, ti mund të rishë këtu me bo në i hajgare. Po, me bo në i punë. Në i punë. Ndërsa, unë? Qo se do të duhet në hudër, do të agrime këtë rendën. Bëkër. Bëkër, bëkër. Nga ka ka vapa që me mjesti, se unë po e ndjejë tani, edhe do pa unë burko do marrë një ujtë rëbëshina. Ehe, rina që rina. Se, pa, o të rënd të mirë aty. Ku e ka shpik jo mirë? Ha, të rënd të mirë. Të rënd të mira. Kërë dyka që ka tretë, kështë e gëtë. Edhe unë pra, me ujë të rëbëshina. Hajtë gëzuar. Gëzuar. Shumë vapë. Në fresë këtë mirë. Vapë me mjesë. Për në ahesh urejtjen. Okej. Pa krypë. Ti me dashë, me qenë vajzë e mirë, i kështë e ullë i pje ujë. Dhe ka pakun, edhe kjo do shkrija vashavash. Kjo besoj, kjo e bën punën. Ajo është ka paku vetë, dhe do lesh për pak, ndërko, që unë do merë me piten. Do shtrojmë piten. Unë si jam në një... Si i thonë... Fans bru? Mi eshte... Fans jo, jo, jo. Po edhe nuk... është se kam në eksperiencë.
Por e gjithë arsye që unë isola këtu në emision për të kujtuar moshën e adoleshencës. Më duket ti të inspirove nga diçka që bëm dje dhe nga diçka që thash unë. Mos vall. Mos vall. Nëse ju kujtohet ju të dalë verifikues, ishte pikrisht kuzhinieri që shpiku le të themi tiramisun, i cili kishte shpiku pikrisht për këtë arsye, për të kujtuar kohrat e fëmijërisë, ato ushqimet e fëmijërisë. Dhe ti ti bërë gjithë gjithë sa të për neve. Temperaturën në 180 gradë për 12 minuta dhe duke pa e duke bo. Dere sa ti vi vakti. A bukur në dhe top. Ka një. Ajo është bërë si të ndërë presion. Pa, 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 komplet. Atë, okej, do të le këtu për momentit, se është pak e nxehtë. Ja, vë këtu dhe ngrohë duart. Vë në tjetërëm. Mirë. Bukur, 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 bukur. Shumë bukur. Një puna. Edhe pitë ka të stonë. Brumi ka ardhur, po të thuj se unë desh vetëm gjysëm të qekore, 35 minuta faktikisht. Ishte brumë apo mjëllë specifik për gatimin apo normal? Mjëllë normal. A, okej, mjëllë buke. Me pak sot buke, baking powder, dhe ujtë ngrot. E di që unë përzeqik, i fije sheqer. I moj duke. Me e lezet tu pak. Oke. Po të mërë një pitë të gatshë për shumë butivje, po të nga bëjë shumë moderne. Edhe ato, po atëre... Njanë që këndrysha ato. Jo, faktikisht, unë dua që të... që të piqen bashkë me... Kështë bashkë, më mirë këshu, kur janë të gjitha të bëra vetë dhe të piqen të gjitha bashkë. Të piqen bashkë me... Që të piqen të pitja bashkë me djelën. Bukur! Gati, Oli, gati, gati. Atere, mishin. Njët ka vërdisë me gati dhe mishin bashkë me... Mune është me vazhdu, kurse unë po merem sa të fusë... Ku kam garë të patuaj, një të garë? Garë dhe koma. Atere, dhe shtroj gjizën. Nuk dhe të dhe shumë trash. Bukë me gjizme. Atere, në 150 gram gjizë, ka me edhe një kokër vezë, sa për të thash e flojnja tre herë. Një miku im më ka kërkuar pite dikur të kafe Europa, ka qenë në dyqani piteve. Një jetë një gjua? A jetë një gjua? Të të një gjua, të të një gjua edhe të punu. Okej. Po isha shumë për që ndruar dhe po të liat në të rezi. Dhe në dhe presë, vetëm ku të mjabit sinjalin. Mjabit sinjalin... Soba, atëre do të të fusë... Bukur, bukur, bukur... Dy petë bona, që nësi bona. Pra ne të shumë që së... Me dy e imi një aftuar shumë. Okej. Salcën. Balë kam dhe salcën. Shumë pak rigon. Piperin. Piperin e barë. E barë. Jesëm lukë të qaj.
Tashti dhe ka pagun Oli. Alam të qetë. Dhe avash avash të zi për një qeft vetë. Ndërsa unë do merem... Okej. Okay, 11 minuta e kam gati. Gjithsesi do ta shofim. Dy pitet, ndërkohë që unë do hap edhe këto tre tjerat. Dhe në momentin që unë i kam hapur këto tre tjerat, besoj se edhe mbushja do të jetë gati. Kam marruar nenën. Kjo dhe jabi një aromë fantastike. Kjo ndaq që t'ja edhin anvisat, ndaq që t'ja lejnë mangut. Kjo për mu është fantastike. Në në gjigu, vetëm kjo mërësina të më shkon. Vetëm aty, shkon për më lëngu. Mbase i gjenë e përdorim, me nëjë kulturë, ku dion, në një shtetë, në një kontinent tjetër. Në do dhe fije kryp, kryp marina. Ma dje. Se rina që rina e përdorim e ka i kripi marina. Po më? Pa tjetër që e përdorim. Ti apë sytë këti nga... 10 minuta. Unë do t'i stoj shumë pak vaj. Okej, okay, atëherë për sot në rubrikën tonë informative do kemi disa informacione jo për energjikun specifikisht, por për çajin e energjikut. Pra, përgatitja e cila merr gjithë esencën e energjikut. Për atë do flasim, sepse kurse kemi përmendur energjikun dhe vlerat e tij më parë, sepse nëse na keni ndjekur, aq e përdorim më këtu me majdanoz, domethënë. On energjiku majdanoz. Kjo është ideja. Ka që e pëlqejmë dhe ka që mirë është në fakt, po ta përdorësh në gjitha recetat. Atëherë, unë do flasë, si që thash, konkretisht për çajin e energjiku dhe pse është aq i shijshëm dhe me plot vlera ushqyese për shëndetin e njeriut. Mund ta fillojmë me qetësimin e trupit dhe trurit, heqjen e erës, e keqit, e kavitetit oral, rënjën e peshë dhe forcimin e sistemit imunitar. Është pikërisht mentoli që gjendet te ky çaj, që është pjesa më e vlefshme e gjithë strukturës organike të kësaj bime dhe është ai që ndikon drejt për drejt në sistemin tretës. Është shumë e thjeshtë ta përgatisim, thjesht na duhen gjethet e bimës të zira në ujë. Madje dhe emri i në energjiku të shumë gjashtë me mentën që ne quajmë është menta piperita dhe në fakt është një shartim midis mentës së ujit dhe mentës tradicionale. Tani, efektet e drejt për drejt në organizëm janë fillimisht ulja e temperaturës, nëse ju keni, pra është shumë e rekomanduashme në situata të tilla, duke pirë këtë çaj, tendenca është të transpirojmë më shumë, pra të shumë fishohet djersitja, ndërsa mentoli, ndërkohë që djersitja shtohet, mentoli ul temperaturën e brendshme të trupit dhe në këtë mënyrë ti lufton në dy fronte, duke ulur le të themi inflamacionin që po ndodh në organizmin tënd. Tjetra ishte, e përmenda pak, ishte pikërisht shëndeti i sistemit tretës. Vajin energjikut, por edhe çajin energjikut, me sa duket janë përdorur për mira vite për të kuruar një sër probleme pikërisht të sistemit tretës. Madje, studimet arkeologjike që janë gjetur tregojnë se energjiku ka më shumë se 10.000 vite që përdoret si suplement ushqimor, sepse shmang gazra dhe i nxjerr ato jashtë trupit kur ato akumulohen, gjithashtu edhe stimulon dhe rrit efikasitetin e tretjes, sepse promovon lëvizjet e shëndetshme të zorëve, bowel movements, ndryshe në anglisht. Një tjetër efekt shumë pozitiv për organizmin është kundër të vjellave. Pra, shkon për shtat në atë periudhën mbas e kur je çik i sëmur, apo kur je shumë, le të themi, keq nga të vjellat, atëherë është shumë e rëndësishme të përdore çajin energjiku, sepse i ul, e ul atë tendencën, do të thonë, refluksit dhe të gjendjes që ti ndihesh, do të thonë, goxha gati për të vjellë, le të themi, apo edhe simptoma që mund të shfaqen kur udhëton, kur të zë deti, ose kur të zë tragedi, ose avioni, për shembull, me sa duket edhe në këtë rast mund të përdoret. Pra, trenë, zënë e nuk e di, mund të ketë edhe njerëz, nuk e di. Ka njerëz si zë dhe kali. Po, se shkëm në gjunjë njerëz i tha buçë ka zonë treni.
Do të thënë çdo gjë që është që ti se kontrollon lëvizjen mund të ndikojë organizmin jot në këtë rast. Nëse ti je aty dhe gjëja lëviz, varet se si organizmi jot reagon le të themi ndaj kësaj gjëje dhe mund të shkaktojë të vjella. Pra, nuk është vetëm për të vjellat si shkak I të qendrës së mur, por edhe për arsye tjera. Kjo është ideja. Një tjetër efekt shumë pozitiv është lidhur me problemet me frymëmarrjen. Çaji në xhikut të çliron nga problemet me kollën, duke sjell rrjedhimisht lehtësimin e frymëmarrjes. Njëkohësisht qetëson edhe muskujt e fytit dhe krahërorit, gjë që shoqërohet me eliminimin e simptomave të ftohtit apo dhe të gripit. Pra, ka një le të themi reduktim të këtyre simptomave në mënyrë të ndjeshme. Sigurisht është dhe sistemi imunitar, amin të gjitha këto gjëra që sa po thash shkojnë për shtat edhe me sistemin imunitar, sepse çaji përmban vitaminën B, kalium, antioksidant dhe kalcium, të cilat të gjitha ndikojnë te organizmi për luftuar sëmundjet dhe për të nxitur le të themi mirë funksionimin e sistemit imunitar. Një tjetër efekt pozitiv është ulja e stresit. Kjo vjen si pasojë pranisë së mentolit, I cili ka efekt qetësues dhe ul edhe kontraktimet muskulare. Gjë që e bën shumë të dobishëm kur kemi stres që lidhet nga ana mendore, sidomos, domethënë, ajo ka rëndësishme, ka rëndësi, më falni. Çaji ul tensionin e gjakut dhe temperaturën e trupit, duke I dhënë mundësi organizmit të qetësohet, të relaksohet, të marrë veten, le të themi. Një gjë që duhet kemi parasysh është që, me sa duket, mentoli është substancë shumë e fortë që gjendet tek menta, piperita ose në energjiku, dhe tek disa njerëz mund të shkaktojë alergji të urtë. Pra, nuk I dihet asnjëherë. Do të thonë, sa do të shëndetshëm të jetë, sa njerëz thjesht trupi I tyre është I ndërtuar në mënyrë të tillë që mbase thjesht nuk e toleron atë substancë dhe duhet patur parasysh edhe kjo pjesë. Gjithsesi, reagimet janë të lehta, nuk do vdisni nga alergjia e shkaktuar nga energjiku. Kjo është e sigurt. Okej? Okay? Kaq për sa I përket informacioneve lidhur me vlerat ushqyese të çajit të energjikut, po fundi edhe në energjiku se çaji nga vetëm energjiku bëhet. Një bim shumë e shëndetshme, shumë e mirë, sidomos kur përfshihet në ushqime, kur e konsumon të gjallë, siç ne e përdorim gjithë kohës të gjallë në fakt. Kështu që ta keni parasysh vetë. Faleminderit për vëmendjen. Dada jote Titi, ku na leve pitet? Pitet. Okej, unë I kam Unë I kam hap pitet, I kam bërë si ato tishës. Stenta. Qepa, me gjithë mishin e gri, jam bërë Turkish Delight. Diti që unë e përdoj shpesh. Po, e ka qërë. Turkish Delight, është për mëllësira turke, po. Ati burit tuj që ti përmenë që dretë ashi, mrekulli. Në në gjikun, po. Në në gjikun, duhet me hullë të ftove tjerë, Shiko, që mrekulli e ka dalë këtu. Kjo është kim, me këta mund të bëjmë të makaronat. Pra, edhe I njërën du me e morë, se dhe bëjë I spërkati. Kurse këto mund du në pitet e djathi, e me gjiz, e me vez, mund du në dhe I fije. Ndo është 3 minuta, 2-3 minuta. Gjithsesi, e disat mira mund t'i bërësit me këtë kimin edhe pitet meksikanëve, t'i shtosh që fasule të fasule të zeza, mish pule edhe... Mish pule dhe fasule? Pa. Fiks pite meksikane. A shu I bjenë në mutule? Po pa tjetë është I po. Pite he sapi. Okej. Shumë mirë duke t'jo kima. Sot kemi ndru vëndet, mos ka bojmë, kjo është shishe ime. Apo është jo tja? Jo, jo ke shishe ti. A, sepse unë e mora njërë këtej dhe... Jo, ta lash unë ke veni jotë. U ty, falem nërës shumë për e të jetë. Turit nëra, të dumë goja. Nderë patë. Okej, unë përshëtë që I këdorën, se atëre kur bërshim pito t'je, I luke gjusë hullë që një më shumë. Shkrejtë, s'keni pas. Mështu, mështu I kalu në I zoga në I kishinon në I shenjë. E, po ka qenë... S'keni pas, shkrejtë. Ka qenë thashëm. Në ato vide në nuk amin, por amin pite. E the, e the. E kujtja the, se. Fiks këshu e the. 50 herë. Po pra? E sështë? A, I erdi ora kësaj.
Po prit tani, domethënë pitet i pas kemi një lloje të ndryshme, mendova se do i miksoni. Me mish dhe me gjiz. Kam menduar se pitet me mish dhe gjiz në një pite. Me sa duket, titi na surprizoi. Po, mu më duhet me... Me Elon edhe... Edhe pak, sa të thekrohen. Po temperaturën dhe të kalej qik më shumë. Që më bëhet një thekje shpejt. Okej, atyre... Kisha pas e fije brumë tjetër. Kisha bëj i gjus pite. Se nuk e përmbajnë do të këto. Po mi më këtë. Pasat të ashpërndajme qik në njërë barabartë. Si... Ja, pak aty, edhe këtu, edhe pak aty. Edhe kajtës gjithë qështë. Po nuk në shqitën mëjë. Po u dhe shumë ish. Me damane. Ja dhe sikur që vetëm aji nuk është halli. Asë njëherë. Okej, ka nga edhe i fije vojë. Që unë jo se i kam fiksimet vojnë, po këtë vojnë e kësaj. Po zënë me humë asë gjënga, asë një përqinje, asë një lek. Asë i fije. Asë i fije. Me e kalu onësh se vetëm mirë i banë. E pjekë më mirë, e manë më butë. Dhe në pritje për të mbaruar këto dy butallaqe që kam atë mërëna. Erdi kjo! Po. Do me japësh një pjatë aty të tëllë? Me nuk i desë, një gado pjatë. Mësër kjo është, oke? Të duhet një tjetër? Po dhe një tjetër. Ordra. Do bësh mirë, po... Më t'i thekë dhe pak, por... Në 7 minutë që e funit, do faktikisht dhe ishë dhe kjera. Unë të kapër, se nuk dje. Po si leha të kapë me këtë. Baroj. Atere... Bashkë me pitet, do ikim dhe ne... Futi i kafet vogël. I kafet shkur dhe rikëthejemi direkt me pitet gati. Dhe mazdhe minuta që ime në pitet me të dyja ti prezentojmë. Pitet gati, pa. Erdhëm neve. Erdhët juve. Erdhëm. Edhe neve. Yes, edhe neve. Afrujt pak ato pjatët. Urna ha. Urna. Ha. Urna. Edhe pitet duken si mos më mirë. Nuk e di. Ato e konsumosh të shi që janë të nëzeta. Po. S'kam probleme me nëzetësin. Piten. Tjetër. Okej. To dhe jenë. Më mirë se kash... Më mirë se kash, më thirë se kash... Nuk më e boka dhe nga të profesorët e brumit, po... Po jo, kjo është fiksë një recet e thjeshtë, fare bazike, e pites me gjiz dhe pites me mish. Ke qef me o Djegi Fia? Jo, the mund prejsim titi dhe mbyn se kashku dhe qikora. Kashku ora? Kashku ora. Okej, atërë... Ne parkohemi masi... Po, parkohemi masi në baron, në emisioni dhe mbyn dhe qikositan. Okej, të nërruar Misa, sugjerimi radhës ishte pitet... Me gjiz dhe me mish. Me mish dhe me gjiz. Pa. Ishte një... Recet retro. Vintage. Recet vintage, le temi. Yes. 35-20 vjetë përpara. Recet shumë e lashtë, shumë e thjeshtë, që na solli një kujtim. Do të thonë, ju solli juve, se unë jam qik më... Na solli, jam qik më e voldskull, dhe mba se nuk është fit kujtimi për mua, po për titin është. Pak më e voldskull. Qik më e voldskull. Okej, atër e dhe nesër... Dhe nesër ka lukë shumë mirë... Nesër do të mëltoj. Oke. Do të mëltoj... Do e mbyllim me mëltim. ...matë mirë prej krejtëve. E, ka së rëzishtë. Oke? Shikojme nesër, mirë pafshim. Mirë pafshim.